kompanisë që kontrollon numërimin e votave në Amerikë dhe kanalit konservator Fox News. My name is Veronica Escobar and I represent the great community of El Paso, Texas. But based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. Of the European Union Commission, it made it look like he was speaking for all of Europe. And it's clear that's not correct. The Prime Minister of Poland has recently said that the idea of strategic autonomy for the European Union doesn't work. Mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus, intervistë ekskluzive me ambasadorin Bolton, ç'mendon për situatën e zgjedhjeve në Amerikë, por dhe problemet që kanë dalë me dobësinë administratën Biden, kërkesa për independencë, autonomit Macron, rreziku rus, rreziku kinez në Ballkan dhe pse Amerika po lejon Gjermaninë dhe Francën të angazhohet më shumë në Kosovë. Ambasadori Bolton ka pranuar kërkesën e Fokus si zakonisht korrekt. E pyeta për rrjedhjet e Pentagonit, a është i surprizuar nga Egjipti që i shet preda Rusisë, apo nga Vučić që i po e çon armë Ukrainës? Historia për Egjiptin është pak konfuze sepse qeveria egjiptiane era dakord të çonte Ukrainës preda artillerie. Ka pasur një lidhje ushtarake mes Egjiptit dhe Rusisë, por nëse ai raport është i vërtet, është një gabim katastrofik për qeverinë e Egjiptit. But if that report is true, it would have been a catastrophic mistake for the government of Egypt to do that. Këtë dim të tërë historinë, por për çdo qeveri, ana më e mirë për të mbështetur është Ukraina. E di këtë se prek sjelljet historike, por për Europën, përfshit sa vendet NATO-s, që nuk kanë performuar siç duhej, nuk ka asnjë dyshim. Patterns of behavior, but I think for Europe as a whole, and including some countries in NATO that are not performing the way they should, there isn't any kush është agresori dhe viktimat e pafajshme. Kësaj mendoj se çdo vend, qofshin të NATO-s apo jo, ta kuptojnë se cili është në anën e drejtë. Çfarë lexon tek vizita e Macron në Kinë dhe deklaratat e tij për një Europë autonome? Tyleron pa të thënë, ata nuk nxjerrin mësime kurrë. Nuk kanë mësuar se pa SBA nuk ka BE. Nuk është era parë që Macron thot diçka si kjo. Para pushtimit të Ukrainës, pa të thënë se NATO si ka vdekur truri. Ukraine, he said NATO was brain dead. I understand why France. Unë di se Franca, Gjermania, por dhe SBA janë të shqetësuar nga ndikimi ekonomik i Kinës prej sjelljes së saj me fqinjët. Gjithkush është i shqetësuar për ndikimet ekonomike, por thelbësisht ne duhet të shqetësohemi për problemet e sigurisë nga perspektivat e Europës. From Europe's perspective, I hope everybody took note of Xi Jinping's recent visit to Moscow. Gjithkush ka mbajtur shnime nga vizita e Xi Jinping në Moskë, dhe po del një aks i ri ruso-kinez, dhe Kina është partneri dominant. And I think in many ways has helped Russia in its Kina e ka ndihmuar Rusin në luftën me Ukrainën mbase duke mos çuar armë direkt, por ka rrugë indirekte ta ndihmojë Rusin. Nuk ka shqetësim nazi kundër Europës, por aksin Rusi-Kin duhet të shikojmë si shqetësim global. There should be a concern really worldwide. So when Macron Kur Macron shkoi në Kinë, mori me vete kryetarin e Komitetit Evropian, Ursula, dhe foli gjoja sikur flet për të gjithë Europën. Nuk është e saktë se kryeministri Polonis tha që autonomia strategjike për Europën nuk funksionon. The Prime Minister of Poland has recently said that the idea of strategic autonomy for the European Union doesn't work. The foreign Veç në rast në Ukrainës, BE po dështon
në suportimin me armë për Ukrainën. BE mund përpiqet ta quajë veten si njësi politike ushtarake, por nuk është. Është e sigurt që nuk është ushtarakisht. Dhe në shumë aspekte nuk është as politikisht. Është një përpjekje themelore ekonomike. Edhe pse liderët të disa vendeve duan ta bëjnë më shumë se aq, por në çështjet reale politike ushtarake, BE më shumë ka folur se sa ka performuar. Fjalët e Macron janë shembull më shumë retorik se sa realitet. A mendon se Amerika po lëshon terren për BE-n në Ballkan dhe në Kosovë? Gjermania dhe Franca po marrin drejtimin te asociacionet serbe. Por Ballkani nuk mund të bëhet i pambështetur nga Amerika, është kjo rruga drejt? Gjermanët dhe francezët më thanë mua kur unë isha në qeveri se ata ishin zotrit e Ballkanit dhe Amerika duhet kishte rol sekondar. Unë mendova se kjo nuk është korrekte. Ne angazhuam dhe vende tjera të NATO-s, si Greqia, Shqipëria dhe të tjerë, nuk është vetëm territori BE-s. Është pjesë e Atlantikut Verior. Ndaj ka një rol dhe për Amerikën. Gjithmonë kujtoj ish bosin tim James Baker, i cili tha për lindjen e mesme se ne nuk mund ta duam paqen më shumë se sa e duan palët. Amerika nuk do të zgjidh problemet e të tjerëve. Ofrojmë ura bisedimesh, sugjerime, mbështetje morale dhe mbështesim që palët të gjejnë të pranueshmën prej tyre. Mendoj se një rol i madh i SBA-s është i dëshiruar atje, sepse 30 vjet pas rënies Bashkimit Sovjetik dhe Paktit të Varshavës, apo edhe prishjes së Jugosllavisë, janë prapë të njëjtat problemet pas zgjidhura dhe ato ndikojnë në sigurinë e amerikanëve, si dhe sigurinë e Europës juglindore. Kësaj nuk mund kërkoj falje për një rol më të madh të Amerikës, nëse palët duan. Ju shikojmë në Newsmax, në televizionet kombëtare, por jo në Fox News. Shpat po ndodh me Fox News, ata duhet paguajnë $800 milion asnjë vendimi gjyqësor. Nuk janë më fair and balanced. Ishte një gjykim i rënd dhe presim gjoba të tjera nga kompani dhe individ që i hedhin në gjyq për shpifje. Unë i uroj vetëm sukses Fox News, sepse besoj se kemi nevojë për diversitet në infrastrukturën e komunikimit. Natyrisht që kanalet kryesore, networket kryesore kanë qenë partizane, qysh kur unë jam angazhuar në politik, duke mbështetur Barry Goldwater në vitin 1964. Konkurenca nuk dëmton, është gjë e mirë dhe në televizion. Pritej një gjyq spektakolar midis Dominion, kompanisë që kontrollon numërimin e votave në Amerikë dhe kanalit konservator Fox News për shpifje për gjoja vjedhjet votave dhe kompania kishte kërkuar $1.5 miliard. Që të zhvillohej gjyq, dhe duke sikur do të zhvillohej, ishin përcaktuar gjykatësit 12 vet pra randomly nga njerëzit, dhe do të kishte që dilnin në bankën e akuzuarve presidenti Murdoch, 92 vjeçar, dhe drejtuesit e disa emisioneve kryesore në prime time Fox News, të cilët tjetër gjë kanë thënë në ekran dhe tjetër gjë në emailët, të cilët janë kontrolluar nga juria dhe janë marrë nga FBI. So that all over the world people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. Që ka bërë një analizë mënyrës se si kanë lindur tingujt dhe fjalët e gjuhës shqipe dhe se si alfabeti i gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynje i blindi, ja tango, edhe sot që në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e Vajkushit, e kishte zanë trau arit. Gjykata e apelit e Senës, gjyqin gusht shtator 1120, ka bërë analizën e aktivitetit të Avni Rustemit dhe ka rritur në këtë përfundim. Në shtetet si shqiptar, Avni Rustemi shpallet i papajshëm presje, do me thënë jo vrasës. Njena veshi me
me qaqaf e kaloi. U vesh me qarqaf si grumi së Pjesa dhe doli. Kanë kena ata arkapijet që i thënë. Trimër. Javën e kaluar thatë se Trump është kanceri i Partisë Republikane. Do të ndodhë me primary, a do të hyjë DeSantis në garë? Pollet e fundit e tregojnë Trump figurën drejtuese për nominim. Mbështetja e DeSantisit ka rënë, mbështetësit u mblodhën rreth Trump pas akuzave në New York, që për mua është një teori ligjore shumë e dobët. Hard as it is to explain, it's because supporters rallied around Trump after he was indicted in New York on what I've said publicly and believe is a very thin legal theory. Trump ka betejë të tjera ligjore më shumë thelbësore. Trump pati 6-8 javë të mira, DeSantis jo, ndaj është më poshtë. Të tjerë do të hyjnë në garë. DeSantis do të hyjë zyrtarisht nga mesi i majit. Let's shikojmë. But other people can get into this race. I think DeSantis will most likely declare formally in mid to late May. And I think we should see how he does when he Do është ngatruar Trump, është një situatë e vështirë politike. Po fitoi nominimin e partisë, ai mund të humbasë në dorë, dhe ne do të humbasim shumë vende në Senat, dhe ndryshe do të kishim fituar. Nga shikimi i partisë, por dhe me shikimin e vendit, është e rëndësishme që ai të mos e marrë nominimin. Ne po punojmë shumë për këtë, dhe jam i bindur se nuk do të nominohet për të mirën e partisë, por dhe për të mirën e vendit. Ai mund të jetë në burg dhe mund ngaroj si president, a mund ndodh kjo? Me sistemin ton është e mundur të garoj prej aty. Besoj se dikush duhet ta bind se nuk është në të mirën e tij të vazhdoj që të jetë në përpjekje humbse të ribëhet president. Ai mund ndihmoj të përzgjedhim cili të jetë kandidati, pra Trump të ketë një rol konstruktiv dhe kjo do të ndihmonte vendin. Spostohemi nga Shqipëria. Ambasadori amerikane akuzohet nga opozita se ka bler prona. Nuk e di a ka ndonjë kod etik për një ambasador që mund të blej prona në atë vend ku është emëruar. Nuk e di përgjigjen. E kanë këshilluar keq, sepse kjo vën dyshim neutralitetin dhe objektivitetin. Ka shumë ambasador që pasi ikin nuk pranojnë punë si konsulent në vendet ku kanë shërbyer ose çdo lloj tjetër ekonomik. Mund shkojnë të japin këshilla falas që të forcojnë lidhje dypalëse. Konflikti i interesit për ambasadorët shikohet shumë. Natyrisht, nuk duhet të kishte lidhje ekonomike kur je ambasador diku. Berisha u deklarua non grata para një viti, por duket se ai do të fitojë zgjedhjet përsëri. Çfarë ndodh me non gratat nëse ai bëhet kryeministër? Është diçka që ne nuk kemi përballur vitet e fundit dhe duhet të shikojmë situatën. It's not something we've faced in recent years. I think the answer is that we'd have to look at the situation. I mean, I say we, the United States. I'm not in the administration. Po në fakt SBA se unë jam në qeveri. Në çdo rast zgjidhet sipas çdo rasti. Pozita e SBA-s duhet të jetë që ne duhet të shikojmë që të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Dhe është në dorën e popullit shqiptar. Normalisht, ne do ta pranonim rezultatin. Shqipëria është vend aleat. Ne duam marrëdhënie të mira, por më rëndësishme, duam të shikojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Po punojmë që të kemi të tilla edhe këtu në SBA, gjithashtu. Nuk e di, a e shikoni rrezikun rus dhe kinez në Ballkan? Po blen shumë prona. A është e shqetësuar Amerika rreth kësaj? Kina po blen tokën në SBA gjithashtu, madje afër bazave ushtarake. Kjo bën që të na mbajë me vëzhgim se si duhet të përballemi me rrezikun e madh ruso-kinez. Jemi mbrapa për rrezikun e këtij kërcënimi. Na duhet që të kemi konsultime te Këshilli i NATO-s, duhet të përballemi kolektivisht me këtë rrezik
politik dhe kjo të na bënte më të fortë. Besoj se dhe aleatët e BE-s dhe të NATO-s duhet ta shikojnë këtë në baza globale. Jose Aznar, ish kryeministri i Spanjës, dikur thoshte se NATO duhet bërë globale. Japonia, Singapuri, Australia, Izraeli, diçka që duhet të konsiderohet. Prime Minister of Spain about 15 years ago said NATO should go global. We should admit Japan, Singapore, Australia, Israel. I think this is something we ought to consider. Thank you, Ambassador. Falenderoj ambasador, e di që keni hyrë në zyrat e reja dhe nuk shikoj flamurin amerikan. Herën tjetër do të kisha dëshirë që intervistën ta bënim në zyrën tuaj. Është nder për Fokus dhe shikuesit e mi që e kam përsëri. Shumë i kënaqur të jem me ju. Dje hym të zyrat e reja, po e rregulloj. Take care now. My name is Veronica Escobar, and I represent the great community of El Paso, Texas. Biden, because of his efforts around infrastructure. The same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to child care so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and can't save every life, but my God, shouldn't we try? America, we hear you, and today in the House, we are taking the action you are demanding. Take note of who is with the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to child care so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and women. Schedule the start of North Macedonia and Albania's EU accession negotiations before the end of this calendar year. I, Brian Nelson, do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States against all enemies. Incredible. Për e fakt thuhet transporti falës ka krijuar zallamahit më dha. Kush ka kosto më të madhe, arsimi falës apo autobusi falës në Shqipëri? Ata marrin më këtë thjesht. Arsimi falas nuk di të them koston edhe është një kompetencë e qeverisë qendrore. Në rastin konkret autobusi falas është një nisëm që unë e bëj për të shërbyer 200.000 qytetarëve të Tiranës në ditë, me një kosto shumë irelevante në raport me buxhetin e bashkisë që është 246 milionë euro, me vetëm 6.8% buxhetit total të bashkisë Tiranë. Unë do të ofroj një shërbim për 200.000 qytetarë në ditë Tiranës pa pagesë, duke e modernizuar pikë pari, se çështja nuk është vetëm ke shërbimi falas, jo vetëm ke transporti falas, por duke investuar në modernizimin e flotës, duke investuar në përmirësimin e stacioneve të autobuseve dhe në teknologjinë brenda në autobuse, por dhe në stacione, duke vendosur internet wireless free në autobusa, dhe mbi gjitha duke garantuar subvencionimin e biletës për qytetarët, në mënyrë që ne të incentivojmë përdorimin e transportit publik për të bërë të mundur pikë pari uljen e kostos jetesës në Tiranë. Ky është një problem shumë i madh. Pra, mesatarisht familjet që përdorin transportin publik do të kursejnë 52.000 lekë në muaj nga ky shërbim që do të ofrohet për ta. Dhe kjo do të ndodhë për 4 vite, pra jo njerëz siç bën Edi Rama që jep një 50.000 lekë shpërblim për gjithë pensionistët edhe i blen votën në një farë mënyrë me atë 50.000 lekë. Jo, kjo ul kostot e jetesës për qytetarët. Ky është një shërbim që i përgjigjet nevojës që kanë studentët, pensionistët,
familjet nevojë dhe shtresat nevojë, jo të pasurit. Kjo nuk është një masë për të pasurit. Po nga ana tjetër kjo është një masë që shkryen trafikun, sepse duke incentivuar përdorimin e transportit publik, ne bëjmë të mundur që qytetarët t'i lënë makinat në shtëpi dhe të marrin autobusin për dalë për të kryer punët e tyre. Nga ana tjetër ulim dotjen e ajrit. Ne jemi sot një nga 10 kryeqytetet më të ndotura të Evropës, dhe këtë e thot Numbeo, e thon raportet ndërkombëtare, nuk e them unë, nuk e thot Belin. S'ka nevojë ta thuash, ndihet kur vjen. Unë po e citoj, nga ana tjetër kemi numrin më të lartë të fëmijëve astmatik në Europë, edhe ky është një problem shumë i madh. Kemi një numër shumë të lartë të sëmundjeve të aparatit frymarrjes, edhe kjo ndodh për shkak të ajrit ndotur në Tiranë, edhe ky është një problem shumë i madh. Kemi mungesa të hapësirave për parkim dhe kjo do të krijonte më shumë hapësira për parkim. Dhe nga ana tjetër, Robert, do të sillte një barazi sociale mes qytetarëve në fund ditës, edhe ata që janë pamundur, edhe ata që nuk e kanë mundësinë, do të kishin mundësinë që të kryenin disa shërbime, të merrin disa shërbime më lehtë. Dhe nga ana tjetër them diçka të fundit. Jam befasuar kur në Shëngjerq kam shkuar dhe më kanë thënë që bileta e autobusit është 2000 lekë vetëm një rrugë për të zbritur nga Shëngjerqi në Kino Studio. Dhe 2000 lekë tjera për të shkuar nga Kino Studio në Shëngjerq janë 4000 lekë. 4000 lekë për një qytetar në ditë vetëm për një rrugë. Vetëm sikur ky qytetar të ketë punë Kino Studio. Imagjino që i duhet një linjë tjetër autobusi për të shkuar në një pikë tjetër të Tiranës. Imagjino kostot që mund të shpenzoj gjatë ditës, dhe kjo ishte një nga arsyet që banorët e Shëngjergjit, e një fshati të skajshëm Tiranës, më thanë që Belin për ne është e pamundur gjejmë një vend pune, se ne 20-30% të rrogës të pagës tonë duhet ta çojmë për autobus në muaj. Edhe kjo nuk është normale. Ata janë befasuar sepse e majta duhet bëj gjëra fale dhe gjën të befasuar nuk mund të kundërpërgjigjen me diçka tjetër. Arsimi pse nuk është i bashkisë? Këtu arsimin e ka bashkia. Jo, nuk e ka qeveria qendrore dhe sigurisht është mas, domethënë bashkia në Shqipëri do të thosh një gjë. Bashkia në koncept në Shqipëri funksionon kështu. Bashkia ka godinën dhe mirëmbajtjen e godinave. Cilësinë, tarifën, pagesat e gjitha i ka qeveria qendrore. Pra programin, kurrikulën e gjitha. Bashkia merret vetëm me truallin dhe me ndërtesën, me godinën. Nga ana tjetër, për çastin e politikës majt, në thelb, Robert, po ta mendosh, unë po bëj vetëm një rialokim të fondit të buxhetit. Unë nuk po them që këto para vinë nga qielli. Taksat e qytetarëve do përdoren. Qytetarët kontribuojnë këtë qytet, qytetarët paguajnë taksa. Thjesht unë kam vendosur mos të vidhen më taksat, mos shkojnë për shërbime që nuk ofrohen, mos shkojnë për incinerator fantazëm, po të shkojnë për shërbime që i përdorin pjesa dërmuese e qytetarëve. E ku më mirë se 200.000 qytetarë në ditë që përdorin transportin publik. Aleluja për mua. Good news. Ke qenë në Amerikë. Këtu City ka shumë, ka City College. Mund të ndodhte kjo në Tiranë, që Tirana të kishte një universitet vetin. Ska asgjë të keqe, ka New Yorku, nuk e di aty në Maryland ku ke qenë ti. Pra diçka të re që këta 1 milion pemës gjoja mbjellë, si nuk e ka shkuar mendja kur. Robert, nuk duhet nxitohem të t'jap një përgjigje e cilën nuk jam korrekt përgjigjen, nuk ta jap dot përgjigjen të saktë për këtë çështje, se është një çështje që nuk i përket bashkisë. Ka të bëjë me Ministrinë e Arsimit. Duhen bërë disa gjëra si ka përndime, po them, diçka që është këtu, nesër Shqipëria ka kushtet e vet. Aty është çështje që nuk e kam kompetencë për momentin, edhe i bie që të gënjej. Në media diçka që nuk qëndron. Ja, për të gënjur nuk dum të gjesh. Rena i takon të majtës. Të majtët janë ata thanë me Luk Floriri që kanë gënjur e mashtruar historikisht. Mjeshrat e gënjeshrës. Në median sociale ke rritje të madhe. Kjo tregon që fryma është matematikisht PD plus LSI është më shumë se PS, kjo dihet. Aq më tepër dhe figura juaj është në krahasim me kandidatin e PS-s është diferenca shumë e madhe. Familje Tiranase, njeri i pa korruptuar, nuk e pasur asnjëherë fondë shteti, e ndjen sepse takimet i ke bërë të shumta. Ajo që më shqetëson mua është po në fshat. Pse duhet të votoj fshati me Tiranë njëherë para punës? Po sepse është reforma territoriale e tillë e Bashkisë Tiranë, Partia Socialiste në vitin 2014, që është një nga dëshimet më të mëdha. Edhe në lajme sot e pash, një nga dëshimet më të mëdha që i atribuohet në fakt reformave të qeverisë aktuale është reforma territoriale e vitit 2014, që ka larguar shërbimet nga qytetarët, se imagjino tash një banor i Shëngjergjit që do 1 orë gjysmë për të ardhur në Tiranë qendër, e merr shërbimin nga Bashkia e Tiranës në qendër, ku ndërkohë me sistemin e vjetër që kishim, me ndarjen e komunave, fare mirë banorët e zonave e rrethinave të Tiranës, e fshatit Tiranës kishin komunat e tyre ku trokisnin, kryenin punët e tyre, kryenin një hall dhe mbaronin punë.
Dhe kjo është një gjë që e cila ka sjell largimin e qytetarit zakonshëm nga marrja e shërbimeve dhe nga qarja e hallit, më në fundja nuk ka një derë ku trokasin, edhe ky është një problem shumë i madh. Dhe unë gjykoj që do duhet një reformë tjetër territoriale, pa diskutim, por në kushtet aktuale ku jemi, kjo është harta territoriale dhe me këtë hartë unë do të garoj. Dhe me këtë hartë po garoj. Kështu që fokusi im është sa në qytet edhe në fshat në mënyrë të barabartë në farë mënyrë. Në fakt ato kryetarët e komunave abuzuan ishin gjithë me tuareg. Unë kam këtu në Lëng, alët kryetari kontes është vullnetar komplet pa pagesë, pa gjë. Mbase ajo duhet t'i kthej edhe një herë, sepse u bën vite pashallar të veçit. Problemi tjetër i strehimit. Në Tiranë ka ndërtime më tepër se ç'duhet të ketë, sepse janë shifrat nuk po i hy me ndërtesa të larta të vogla, sepse mbase e ka qeveria qendrore. Bashkia duhet të ketë disa projekte që edhe për një çift mësuesësh dhe për një inxhinier mund të jetë i zotit marrë një shtëpi, domethënë. Si do të ndihmonte bashkia? Ne kemi vendosur të dyfishojmë numrin e familjeve edhe e çifteve të reja që marrin mbështetje bonusin e strehimit social nga ana e Bashkisë Tiranës për të mundësuar çifteve të reja dhe familjeve nevojë 1-3. Të dish një gjë, Robert, ka vendosur kryetari aktual i Bashkisë një taksë që quhet 3% që i strehimit social që në vitin 2018, mos gaboj. Që në këtë vit e deri tani janë mbledhur 170 milion çdo ndërtues për çdo leje ndërtimi që jetë. Paguhet 3% që paguhet për strehimin social. Janë mbledhur 170 milion euro dhe askush nuk e di se ku kanë vajtur. Mjaftueshëm para për të zgjidhur çështjen e pastreve në Tiranë për gjithë Tiranën. Dhe askush nuk e di se ku kanë vajtur këto para. Problemi që ka me kryetarin aktual të bashkisë është ore ka mbledhur ky njeri ka administruar 1.3 apo 1.4 miliard euro, bilion dollar, 1.5 bilion dollar buxhet. Ku kanë shkuar më para? Se ky vend nuk ka ujë të pishëm, Tirana s'ka ujë të pishëm. Tirana s'ka qerë dhe kopshte shkolla. Tirana nuk ka rrugë. Në Tiranë nuk ke një parkim, një gjendje trafiku katastrofik. Ke një ajër shumë të ndotur. Tirana është në një kolaps total, është e betonizuar. Ore ku kanë shkuar këto para? Janë 1.5 bilion dollar.